Në maltezi kohëve të fundit janë shtuar sulme dhe kërcënime ndaj gazetarëve duke shkaktuar shqetësimin ndaj punës dhe të drejtave të tyre. Analistët dhe përfaqësuesit e mediave në maltezi vlerësojnë se kjo frymë ka shtuar burimet e kërcënimeve ndaj gazetarëve dhe se sipas tyre gjendja në këtë fushë është alarmante. Për një shtet kështu të vogël të themi, me një me mediume cilat nuk janë shumë në mas, kjo do të thotë diçka alarmante. Ishtë duke ndodhur sepse shkalla e sigurisë në Maltëzi ishtë në rënje. Edhe kemi një qeveri të dopt, një qeveri e cila nuk ka qasje të fort ndaj shtypit të vërtet dhe shtypit të lirë. Për fatë këtë që rastet e dhunës ndaj gazetarëve janë shtuar viteve të fundit në Maltëzi, pra vetëm brenda këti viti ne kemi disa dhjetra raste, gjë që tregon që në një farë mënyrë e shndruar edhe në një fenomen dhe ridiko. Unë mendoj që kjo ishte pasoj e faktit se nuk janë ndryquar rastet e më përparshme, ose kryrësit e dhunës ose këtyre veprimeve penale janë dënuar me dënime minimale. Analisti dhe përfaqësuesi i Institutit për Media dhe Shoqatës së Gazetarëve të Pavarur të Maltëzi, Mustafa Canka, vënë dukje se pandeshkushmëria e bën edhe më të frikshëm dhunën ndaj gazetarëve në Malin e Zi. Policia edhe prokuroria e ka një detyrë që ti marrin shqyrtim sa ma parë këto raste. Por kemi problem me gjyq, i cili ishte shkalla ma dopt e pushtetit në Maltëzi. Dhe kjo do të jetë kështo, deri sa Malisi nuk të jetë pjesë e bashkimit evropian. Analisi dhe njohësi i mirë i zhvillimeve në fushën mediatike Ismet Kallaba vlerëson se Malizi duhet të punojë në ndërgjegjësimin dhe në mbrojtjen e gazetarëve. Në të ardhmen Malizi duhet të veprojë më tepër në ndërgjegjësimin, po edhe në rritjen e kujdesit, po them, ndaj gazetarëve si një shtresë e veçantë dhe si një punë e veçantë dhe duke pas parasysh edhe funksionin që ata kanë për shoqërinë. Zoti Kallaba fajson edhe organizatat mediatike në Malin e Zi të cilat për shkak të polarizimeve nuk po angazhohet sa duhet ndaj cënimit të gazetarëve. Në Maltëzi, duke qenë që ekzistojnë edhe disa shoqata të gazetarëve apo disa asociacione të gazetarëve dhe duke qenë që edhe vetë gazetarët janë të polarizuar ose organizatat e gazetarëve janë të polarizuar ashtu siç është edhe shoqëria në Maltëzi, unë mendoj që ka një mungesë sa i përket reagimit të shoqatave të ndryshme të gazetarëve kur kemi të bëjmë me raste të dhunës. Vetëm gjatë këtij viti sipas të dhënave të sindikatës së medias janë shënuar mbi 18 sulme apo incidente ndaj gazetarve, që është një numër shumë i madh në një vend të vogël me pak media, siç është Mali i Zi. Për Serena Amerikës nga Ulqini, Alisalej.